A ka hy Stresi në TikTok 1 milion herë. Unë s'hysha atëherë kur hytë Stresi. Apo jo, Kozak? Kur hyshit boshit loja, unë s'hysha fare, vlla. S'hysha, vlla. Po të shpun kisha unë me famë, në shok. Të shpun kisha unë, hyna në TikTok se Vlla, ha, ishte Kozaku, ha ishte Kledio, ha ishte Fabio, edhe unë me këta rrisha, është shok. Nuk rrisha unë me tjerë. Unë Bravo, s'rrisha- bravo, kemi qenë shok, kemi Unë me qenë. këta kam letë, është shok. Me këta po rri, me këta kam letë. Unë s'është kam letë me tjerë. Edhe po tul ti hunën. Unë nuk është se shkova leta me Noisin, kur ti ishe i zonë me Noisin, o vlla. Bravo, ne kemi qenë një grup, kemi qenë shok, këtë me njëri tjetri, vlla. Leta unë me Noisin, o vlla. Noisin e kam pas patriot, e kam patriot, por nuk e kam shajt, o vlla, se nuk e shajt. E u degenerum këtu, vlla, se. E kupton, ne me njëri Po tjetrin. vlla, po pra, u degeneruan pra se u degeneroi situata se duhet ta ngjosh njëri tjetrin, o Fabio, se unë ku e kam gabim. Po Ku e nuk e kam kam gabim. fajin as unë, as ti, si që kemi. Ti di kush i ka fajt tani, themi realitet. Ku e kam gabim unë, ku më ke marrë ti në telefon, më ke thonë o vllai, ose ku më shku ti në një fjalë privat. Shive çfarë thotë, mu ona Azar, le këto muhabete, rri, dile fol në privat, më thotë. Ti nuk më thu mu, o Azar, cheer up. A kupton, se po të më thush këtë gjë, unë të them ikë Fabio, se edhe ti që ke intrigant. Po ti s'më thu këtë gjë na mu, vlla. Edhe Jo, unë më normal vlla, që që kemi thënë njëri tjetrin dhe kemi dasht njëri tjetrin. Po, pra, po normal pra që do unë do të respektoj ty, se ti po më thu mu bollën Azar, se s'ka lezet, nuk na ka lezet në këto gjëna, a kupton? S'ka ke parasysh. Ne nuk i kena thonë njëri tjetrit këto gjëna, o vlla. Po muhabeti është se na doli situata nga kontrolli për muhabete që nuk kanë fare lidhje me jetën edhe me situatat tona të jetës, a kupton? Ne E nuk qeshim vllai prapë. Ne në TikTok kena hyrë vllai me net me shok, me bo shaka, me u knaq. Po këtë kemi pas, o vlla, ne që kemi pas, ne hyshim natë për natë, hyshim gjithë, si ishim të katër, ishim në WhatsApp, po fushim këtu. Unë, ti, Klevio, Stresi, o vlla, që janë orë në burg tani, ja për ja, po përsi se ti ke qenë në burg, unë isha në burg, Stresi ishte, si më thin, si me qenë të shtëpia vetë, ka nejtë me mujtë tërë, e kupton? Po, ore, po, vlla, ba fliqim gjithë kohës, vlla. Po qa thua, bur, ishim të njani tjetrit, ishim brekë byth me njani tjetrin, o vlla. E këtu furshim, bashim gallata, e se janë asis, do me thënë, që janë anë, o vlla, që janë anë, fitoj TikTok, o vlla, arritëm ne mi gja që unë se kam menu kur mjetë që të arrim, shtu mu shajt herë me njani tjetrin me shok. Po me shok, kur plas sherri më shosh një vlla, a shumë i rrezikshëm, a ma keq që kur plas me një grup tjetër, gjatë tjetër kur plas sherri më na më shtëpi. Më na më shosh një. E kupton? E pastaj përfitu njani, përfitoj tjetri, lesh me qime, e kështu po, u bë më beti mut. Po e Nazar, a? Po e vlla, unë ti e di jo, por se ku jam gjithë ditën. Unë pse u bën 2 vjetë që jam tresh në TikToku. Na çto sen jam tresh, o vlla. Na çto sen, o vlla, nuk mundem ma, o vlla. Nuk mundem ma me ngjullë bastardi me të shajt tu, me të ofendu, o vlla. Po ne kam ike, pse, s'kam qefu me nejt në TikTok të kalojmë orën, të bëjmë gallata si dikur. Nuk është ma ajo dikur, nuk janë ma shokët tonë tu. E kupton? E qa ka e lyp më në TikTok? Hajde, janë 4-5 çuna të mirë, prapë në TikTok, qato. Nuk e të mahajt mua beti mu. Me të tjerë nuk mahajt, do vlla. E tjerë, njerë marrin një karmë, gojë janë karmë, karë, ditë për ditë. E kupton? Kemi pas rregulla, kemi pas gjana. Po bre, karmë, karë. Të qifsha giftet, të qifsha TikTokun, qifsha motrën pjellë. Na shkë jeta, na shkë jeta burqeve për i cop fytyrë, për i cop setër. E vje këtu një laskar, një lava, një lava, një që të la makinën, e të sha me ropë e me motra. Ngret tjeri tjetri Jo, na vlla. thënë burqës, e të sha, s'ke qa mi bo, vlla. S'ke qa mi bo. Po, E brother. po, je edhe gabim. Edhe ky është një lloj publike, jo publike, një përshqinje, se s'po s'po isha gjithë se. Kjo ta që komentoj një një përshqinje e vogël. Janë ta pidh motra këta, se po i rruhet kari, jo tha mirë, Fabio një diçka, jo tha keq. E më plasi kari, a më vlerësove ti, a s'më vlerësove ti, që komento do me thënë. Kush pa rru kaj? Diku i shikonim në këta. Tani, tani as ma ka ish, as du me ja dit, fare, qa Po se s'ishim, po, po, Fabio, po ne, ne nuk ishim përgatit për këto gjona, vlla, se nuk e njihshim këtë lloj situate. Qa ka ndodhë tu, do me thënë, qa ka ndodhë tu. Më plasi kaj, qa thu ti aty me komente, unë e di kush jam, e di në shoqnia, kush do mu interesu, e di. Ne u jepshim shpjegime, Klefjo, ka qenë e që u jepte shpjegime këtyne. E kupton? Klefjo, Klefjo. Ne kur furshim për qef, muhabet, kurse tjerë shpjegime, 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 shpjegime. Ai ka, Po, byrazer. Ai del tani flet karlishe, valla. Jo qa, jo po ti, jo po ti. Unë, unë, unë Arkimet Lusha s'kam qenë mos kush. Unë, unë Arkimet Lusha, nuk e pas probleme. Stres, jo, po kishte fal me gjithë zemër, kishte fal, domethënë, Po, vlla. kishte po aktorin kaq bukur, Po, vlla. Po, vlla. Unë i kam thonë kaq, kur jena qenë shok. I kam thonë, Ai, para se me qenë shok me mu, ka pas bo vetëm disa me të shame, me gjona. Unë i kam thonë, mos shaje shoku shif, shif karrierën tate, mos u merr me të shajtme me gjona, rrim punë tate, mos i bi në qafë kujt, po na ra në qafë kush, ja qim rëp në pjell, po në qafë mos i bje kujt, a kupto? Një të gjani, i thosha Klefis, unë mos shaj. Kaq vlla, them o vllai. Ai një të gjani që kemi thënë. Po të kishte qenë shok, po po të kishit, po të kisha qenë me mua afër, kupto, nuk dilte ai me fol ato llafe për tjetrin, o vlla. Se i thosha o shok, ça të ka bo ty tjetri? Asi gjo. Po ça ça do vlla, vlere vlla në punë vet. Qofse të bo gjo, okej, o shok, hajde vlla, ça të kena mundësi ta bëjmë. Po ty, kur s'të vjen shtat, edhe unë këto gjona të kam bo ty, argument, që të kam, të kam fol gjithmonë për të mirë, o vlla, nuk të kam lonë kurrë me gabu, si ata që ke pas ti mrapa këto kohë, që të kanë rraf shpatllat, kur të ndodhi situata të lanë balt, kupto? Vazhdon të, të të shajt nga mrapa krahëve, kupto? Unë nuk, unë nuk të kam lonë ndonjëherë në balt, o Arkimet Lusha, kurrë n'jetë, as nuk lej, as nuk do të lej, prapë. Se mu nesër më dal njoni në privat kështu, në jetë reale, me më thonë një llaf të keq për ty, unë se lej, edhe pse kanë shku gjona që. Po mos prap këtu, vlla, çka na loj, këtu na loj. Na loj bisedën, vlla, se vetëm vetëm jetë vëdhën, jetë vëdhën material. Si, Për zotin o vllai, s'du me fol, Një, një përqindje e vogël këtu në TikTok, që e bë gjithë këtë rrëmujë. Çuna dhe shok. Rrinë punë vet, të ndjekin, të shikojnë, po kanë mundësi të suportojnë, edhe kaq vlla. Çunat e mirë nuk komentojnë, jo ky, jo ai, jo tha, jo i the, nuk ka shans. Kush do me marrë patent në Gjermani, vllai, keni këtë përkthimin e patentave. Ne, oh, ai. Kush do, kush do drogë Greqi me gjysë çmimi deri te mu. Kush do... Me gjysë çmimi, ja dhe. Keni kena zari. Jo, vlla, jo, unë vetëm kafe, o Fabi, mos i shira. Na çmene, jo patenta, jo autobusi. Po folim për atë tona që na kanë ndodhë tu. Po ti kozak, qeshe. Po doni, po doni pluma, shkoni në Allias. Qa një qetë. Kush do pluma, shkoni në Allias. Kush do pluma në Allias. Deri kur të mbaroj live. E kam lonë këtë muhabet o Avera, na e boni Allah. Unë se gjupa o Fabio. Kurse Gresa thot, kush do shalqin, më kontaktoni në DM mu. Ja, po le. Po Gresa, hajde që këtu, hajde, hajde bëjmë që muhabet e Gresa. Kemi ra bot dhe pre. Ku i ke Gresa? Komenteve, o vlla. Janë një përqindje e vogël e komenteve, o vlla. Ku miku ku Gresa? Ja, Ore Nazar, të bëj një pyetje. I komenton ai herë në njëri tim live kurse një Për kokë çunit kurrë. As unë kurrë n'jetë time. S'pëlqen dikush iki. Mirë pafshim. Po Gece, ku je më Gece? Qa jeni të bë? Ku je më famos? A u lodhët? As na ka bë blok akoma. Ja, hoqa varin lesht. Së rri dot pa ju në varin lesht, edhe pse mërzitët. Po Ne s'kena bë mirë, në Gece. gjë më Grecë. Po mirë Gece, ti erdhe ke live, unë sa kisha hy ke live. Po se pash unë, që kishte hyti mbrapa e morë vesh. Po pra, ti s'përshëndete fare më. Se pash, o vllai, di unë se pash ish, isha, ma bëj A e hallat. ma men, a e ma men që s'më ke përshëndet fare? Për zotin se pash kush ishte live, ju fola o çuna Ah, qa po, bët. po pse, pse pastaj e pas ke pa? Po shiko qa ishte muhabeti, unë nuk isha të hy live. Ore vlla, ore vlla, mu të shpate që më futen në Gjo. këtë lloj muhabetesh. Gjo tash. Ja ta them unë gjo.